Objekt Buz Valbonës në Tropoj ishte kthyer në shtëpi bari. Banesa në pronësi të shpëtim Selimajt, 43 vjeç, ishte përshtatur për lidhjen e bimëve narkotike. Aty ishin vendosur 34 llamba dhe pajisje të ndryshme elektrike nën të cilat kultivoi kryesisht cannabis sativa. Policia thotë se kishte marrë informacion për veprimtarinë kriminale ndaj ushtroi kontrole në objekt. Në llampat ngrohtëse u gjetën fidan kanabisi në fazë rritje dhe 500 gram të tjera në proces tharje, të cilat u sekuestruan dhe u asgjësuan. Shtëpia e barit në Valbon rezultoi se furnizoi nga një lidhje palishme energjie, fakt që do t'i kushtoi hetim në gjendje të lirë elektricistit të zonës. Shpëtim Selimaj, pronari i laboratorit të kanabisit, i shpëtoi arrestimin dhe shpallur në kërkim për tre akuza që lidhen me kultivimin e bimëve narkotike dhe vjedhjen e energjisë. Operacionet e policisë së shtetit kanë vërtetuar se kultivimi i bimëve narkotike përmes ngrohjes me llampa në ambiente të mbyllura është prapur gjerësisht në vend. Shtëpitë ose laboratorët e barit si një ndryshe, duket se janë kthyer në mënyrën kryesore të kultivimit, krah serave dhe parcelave në zonat e thella malore. Në Shqipëri gjatë vitit 2021, policia ka zbuluar 26 shtëpi bari, ndërsa në 4 muajt e parë të këtij viti mbi 15 të tilla.